Teksa akuzon mazhurancën se tentoi të mbante të fshet kërkesën e SPAK për Ahmet Ajgës. Me të bardhi i paralajmëron se në dosjen e skandalit të inceneratorëve përmenden edhe deputet të tjerë socialist. Përball skandaleve të një pasnjëshme nga mazhuranca, kreu i grupit Partisë Demokratike zotohet për unifikim të aksionit opozitar mes grupimeve në Selim Blu. Kryetari i grupit parlamentar i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi paralajmëron se në dosjen që SPAK ka çuar në kuvend ku kërkon heqjen e imunitetit për Ahmetajn, përmenden si të implikuar edhe deputet të tjerë të Partisë Socialiste. Po ka persona të tjerë të përfshirë, sigurisht jo personat akuzuar, sepse materiali që është depozituar është për akuzën që është ngritur ndaj zotit Ahmetaj, por padyshim që ka funksionar tjerë publik, deputet të mazhurancës që përmenden në episodet caktuara për shkeljet të ligjit. Kjo është një ndër arsyet që, sipas Bardhit, dosja për inceneratorët nuk duhet të ishte ndarë, por të trajtohej si një e vetme. Ndërkohë akuzoi mazhurancën se tentoi të mbante të fshet kërkesën që SPAK kishte për ish-zëvendës kryeministrin Arben Ahmetaj. Ka patur një shqyrtim të dosjes paraprakisht nga eksponentë caktuar të mazhurancës, ndoshta për të parë se çfarë përmbante dosja dhe çfarë personash përfshiheshin në të, edhe si një tentativë për të vonuar njohjen me këtë material. Në gjykimin tim të plot dhe të pa parcelizuar, sepse parcelizimi më pas sjell ndoshta edhe prishje të hetimeve, sepse dalja informacioneve jep kohë individve të caktuar që të rregullojnë apo zhdukin dokumenta dhe prova caktuara. Në kushtet kur nga mazhuranca një skandal heq vëmendjen nga një skandal tjetër, Gazmend Bardhi është i vetëdijshëm se me këtë opozit, qeverisë nuk i ndodh asgjë dhe veprimet në dëm të qytetarëve do të vazhdojnë. Ndaj ai paralajmëron se pas një pune që ka bërë me të gjitha rrymat në PD, do të unifikojnë qëndrimet e opozitës. Kam punuar dhe po punoj në këtë drejtim dhe absolutisht që në ditën vijim do të shikoni një koordinim më të mirë të aksionit opozitar të gjithë pjesëve të Partisë Demokratike.